Po, por, ka pasur edhe diskutime se ka edhe deputet të tjerë, sekretari për gjithë shumë i partis që nuk i njefës këto struktura të partis, vazhdon një aksion paralel në fakt me Partin Demokratike, thuaj se të njëjtën gjë, pra ka tre aksione që zhvillojnë një Partia Demokratike, një grupi parlamentar i udhëhequr nga Zoti Bardhi dhe një tjetër që është nga Zoti Berisha. Dhe të gjithë flasin në emër të Partisë Demokratike. Kjo rregull, në fakt në emër të Partisë Demokratike ka filluar të flasë edhe Rama, keni parë edhe Ramën me dy gishta dhe Ilir Medën me dy gishta, e keni parë gjithë flasin në emër të Partisë Demokratike. Por në fakt, Partia Demokratike është vetëm një. Partia Demokratike e themeluar në dhjetor të 1990-s, Partia Demokratike me historinë e saj 30 vjeçare dhe Partia Demokratike të cilën e njeh institucionet e shtetit shqiptar dhe vendimet e gjykatave. Dhe sot, Partia Demokratike e Shqipërisë drejtohet nga Lulzim Basha, kryetari i kësaj partie, i zgjedhur me votim njëntar një vot në zgjedhjet e 29 korrikut. Ky është fakti. Askush nuk e lëviz dot këtë fakt. Se si sillen antarë të partisë, deputetë partisë, kryesues partisë, me këtë fakt është zgjedhje e lirë së cilit. Për sa më përket, dhe në bindjen time, njëti standard, si njëti standard duhet aplikuar te kushdo. Pra është rasti pa precedent që një antar kërkon të jetë antar i një partie ku nuk një institucion në asaj partie. Që një deputet kërkon të jetë antar i një partie ku nuk një institucion në asaj partie. Që një deputet përfaqësues kërkon të jetë antar i forumeve drejtuese të dy subjekteve të ndryshme. Kështu që unë mendoj që dhe në rastin e kolegëve të parë, por dhe kushdo që refuzon të njohë institucionin e Partisë Demokratike, sigurisht bën zgjedhjen e tij të lirë, duke mos qenë pjesë e atij institucioni, Partisë Demokratike. Fakti është që Partia Demokratike është vetëm një. Jo tash, ajo e themeluar në 90-ën, ajo me këtë histori 30 vjeçare, të mirë, të keqe, negative, pozitive, dhe parti e cila njihet zyrtarisht nga Komisioni Gjendror i Zgjedhjeve, nga institucionet e vendit, gjykatat e vendit, ku është detyrim kushtetues i regjistrimit të partive politike. Dhe është një parti dhe është partia që sot drejtohet nga Lulzim Basha, kryetari i saj, i zgjedhur me një antar një votë 29 korrik të këtij viti. Çdo realitet tjetër, virtual apo i fantastikuar, është vetëm çështje dhe zgjedhje personale e çdo individi. A kam keqardhje pse kolega apo miq të mi e përjeton një realitet paralel virtual? Pafund kam. A vlen fjala ime që do them në çdo moment të reflektojnë, të rikthehen në partinë e tyre, dhe edhe nëse vlen po e përsërisë dhe këtu të jilu, nuk do lodhen të përsërisë për këto. Por është e pamundur që të prodhojmë situata butaforeske, qesharake, ku një individ kërkon të jetë drejtuesi dy partive, dy subjekte politike ndryshme, apo antar drejtuesi forumeve drejtuese të dy subjekte ndryshme. Ky realitet është u bë tepër që në emrin e PD-s zhvillohen këto ambicie apo pjekuri apo pa pjekuri, po doni, personalit individit caktuar. Kjo histori duhet të ndalet, do të ndalet, Partia Demokratike ka detyrim të përgjigjet demokratëve, Partia Demokratike ka detyrim të rikuperoj ndarjen dhe përçarjen në rast të demokratëve, atyre votuesve tanë të bazës, që prej dy vitesh përjeton një luftë absurde civile brenda llojit, kjo është sfida jonë si një ndër akset kryesore për të luftuar dhe për të... E kuptoj, po ndërkohë